Mirëmbrëma të gjithëve. Uroj që në këto festa të jeni pranë njerëzve që ju dashuroni dhe ata që keni pasur pranë gjatë gjithë këtij viti. Uroj që viti 2023 të jetë viti i plotësimit të dëshirave të mëdha dhe i sukseseve. Gëzuar të gjithëve. Përshëndetje nga unë Torin Froku, moderator i emisionit Konak në televizionin Sot 7. Në këtë emision të përjafshëm në këtë televizion, ne kemi sjell personazhe të politikës, personazhet të jetës ekonomike, sociale, por edhe sportive. Ka qenë një emision me emocionet të shumta në këtë vit 2022, edhe për shkak të situatës që kemi kaluar. Situatë që sigurisht ka qenë rënd edhe për sektorin ekonomik, social, por edhe atë sportiv. Ka qenë e tillë për këtë fundit edhe për faktin sepse Skënderbeu është larguar nga kategoria më të mirëve të futbollit shqiptar, pasi ka bërë historinë me këtë skuadrë në Evropë, pa thënë ka qenë dominuesi në kampionatin shqiptar. Por është larguar ekipi Pogradecit pas më shumë se 40 vitesh nga kategoria e parë në të dytën. Është larguar skuadra e Maliçit pas një sezoni në kategorinë e parë, ka rënë në kategorinë e dytë. Por ekipi i Devollit sa ka dalë për të ngjitur në kategorinë e parë. Gramozi është larguar nga kategoria e dytë në kategorinë e tretë, gjë e cila nuk kishte ndodhur asnjëherë me këtë skuadër në gjithë historinë e kësaj skuadre. Të gjitha këto probleme kanë qenë pjesë që ne kemi trajtuar në emisionin Konak. Ndaj them që për vitin 2023, mendoj që do të kemi një vit tjetër edhe për ekonominë shqiptare, por edhe atë të juglindjes së vendit, edhe për politikën, edhe për faktin sepse në vitin 2023, në maj të këtij vitit, ne kemi edhe zgjedhjet lokale. Të gjitha këto do të jenë sigurisht pjesë e emisionit Konak në televizionin Sot 7. Por nga unë, Tonin Froku, si moderator i këtij emisionit, uroj gjithçka të mirë për të gjithë banorët i juglinjës së vendit e në veçanti për të gjithë ata që janë fanatik të emisionit Konak. Gëzuar të gjithë. Një vit të bekuar për të gjithë shqiptarët e në mënyrë të veçantë për ato banorë të qarkut të Korçës. Viti 2022 ka qenë një vit plot sfida, por të gjithë së bashku ja kemi ndalë mban me sukses. Uroj që viti 2023 të jetë një vit plot dashuri, mbarësi, lumturi dhe shëndet për çdo familje shqiptare. Ju uroj nga zemra gëzuar vitin e ri 2023. Le të ndriçoj ky vit ëndrat tuaja të reja, shpresat, rrugët dhe perspektivat tuaja të reja. Le të sjell çdo gjë të mirë për ju dhe plot kujtime të këndshme. Gëzuar vitin e ri të gjithëve.